fuqia jonë dhe gjithmonë fuqia LSI-s ka qenë ekipi, ka qenë bashkëpunimi, ka qenë solidariteti, ka qenë të punuarit të gjithë bashkë si një ekip. Mënyra se si ne po I bindim dhe kush është fryma jonë e madhe entuziastit është pikërisht sepse kur shkojmë tek ata me atë program që kemi njerëzit ndjehen mirë, sepse njerëzit kërkojnë normalitet, kërkojnë politika që të shërbejnë jetës së tyre, të ardhmes së tyre, por mbi gjithat kanë mirëqenie dhe të kanë ekonomi familjen e tyre.